Se përfaqësues të institucioneve të shtetit, klerik fetar, të dashur qytetarë të Republikës, të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotëri, 18 vjet më parë, data e sotme ju shtua kalendarit ton kombëtar. Krahas 2 marsit të kuvendit të Lezhës, 5, 6 e 7 marsit të betejës heroike të familjes Jashari, 11 marsit të demonstratave studentëve, 10 qershorit të lidhjes Prizrenit, 12 qershorit të çlirimit Kosovës, 2 korrikut të deklaratës kushtetuese, 7 shtatorit të Kushtetutës Kaçanikut, 22 nëntorit të Kongresit të Alfabetit dhe 28 nëntorit ditës së flamurit. Kjo sepse me 17 shkurt, me shpalljen e pavarësisë Republikës sonë, u arrit një shkallë tjetër e lartë në përfaqësimin ton në Ballkan dhe në Evropë. Dita e sotme është ditë për kujtimi për të gjithë ata burra, gra e fëmijë që flijuan shumë çka e gjithçka për Republikën e Kosovës. Aktivistët e luftëtarët që u përpoqën për jetësimin e Republikës, së paku që nga viti 1968 e këtej, ndoshta nuk kanë pasur të gjithë të njëjtin përftyrim e vizion se si do të ishte Republika, por ata kishin të njëjtën dëshirë për liri. Republika në radhë të parë është institucion i lirisë, shprehje e sovranitetit mjet për zhvillim. Prandaj, kur vjen fjala te Republika dhe sovraniteti, ne nuk mund të lëshojmë pe, sepse nuk bëjmë dot kompromis me lirinë dhe me zhvillimin. Ne i kujtojmë përftyrimet dhe vizionet e parealizuara të aktivistëve dhe të luftëtarëve që e kanë dëshiruar Republikën, sepse pas sakrificën e tyre nuk do ta kishim shtetin ton dhe mua ato na frymëzojnë e na orientojnë për ta forcuar edhe më shumë atë. Ne kujtojmë sot qëndresën paqësore të viteve 1990 dhe ne kujtojmë sot ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Ne përkulemi me nderim para dëshmorëve dhe përpiqemi që ta ruajmë dhe ta lartësojmë Republikën tonë edhe në emrin e tyre. Ndërsa kujtojmë datën e shpalljes së Republikës, brengosemi që krerë të ushtrisë shqiptare të Kosovës e të Republikës Kosovës po akuzohen padrejtësisht sepse ata guxuan të marrin armët për liri kundër shtypjes një shekullore dhe kundër një regjimi gjenocidal. Akuzat e prokurorisë speciale në Hag për krime kundër njerëzimit nuk qëndrojnë. Ato nuk marrin parasysh kontekstin historik e politik të luftës sonë çlirimtare, së cilës ja detyrojmë lirinë e sotme. Krime kundër njerëzimit ndaj popullatës civile shqiptare ka kryer Serbia e Miloševićit. Kërcënim për përsëritjen e tyre është sot Serbia e Vučićit. Barazimi mes krerëve tuçekës dhe një regjimi gjenocidal është i paqëndrueshëm dhe i papranueshëm për ne. Të nderuar të pranishëm, Republika nuk lëshon pe kur është çështje sovranitetit shtetëror, integritetit territorial dhe demokracisë popullore. Demokracia është edhe burim, edhe shprehje e sovranitetit Kosovës, ku përveç shqiptarëve, kushtetuta jon njeh serbët, turqit, bosnjakët, romët, ashkalit, egjiptianët, goranët. Të gjithë janë pjesë e popullit Kosovës dhe marrin pjesë në zgjedhjet demokratike, në institucionet zyrtare dhe në jetesën e përbashkët duke respektuar ligjin dhe të drejtat e njëri tjetrit. Zgjedhjet e fundit demokratike, pas një ngërçe disa mujor në kuvend, treguan edhe një herë vlerën e demokracisë, të zgjedhjeve të lira e të ndershme. Republika nuk detyrohet së jashtmi me imponim e dhunë, por ndërtohet së brendshme me punën tonë të përbashkët. Qeveria e re do të vazhdojë angazhimin për zhvillimin ekonomik, për fuqizimin e sigurisë dhe për thellimin e arsimit të kulturës. Ekonomi do të thotë prodhim e mirëqenie shoqërore, siguri do të thotë mbrojtje e rend publik, arsim e kulturë do të thotë inteligjencë e kapital njerëzor. Për ta thënë me një formulë, ne do të mbrojmë prodhimin inteligjent. Kështu do të konsolidojmë rritjen ekonomike dhe do të jemi më konkurrues në rajon e më gjerë.
e kjo do e mos e shoqëruar me rritjen e mirëqenies shoqërore dhe me rritjen e kapaciteteve mbrojtëse të forcës sigurisë Kosovës. Pas liberalizimit të vizave me zonën Schengen, tani pasaporta e shtetit ton është më e fortë se kur më parë. Por renditemi gjithnjë më lartë në listimin ndërkombëtar për sa i përket sigurisë, demokracisë, të drejtave e lirive, sundimit të ligjit, mirëqenies, klimës për investime të huaja direkte e të tjera. Të nderuar pjesëmarrës, kur u miratua plani ahtisarit, në bazë të cilit u shpall pavarësia e Kosovës, bota kishte tjetër pamje dhe kufizimet që na viheshin për të drejtën tonë për vetëvendosje, mendohej se do të kompenzoheshin sa me transformimin evropian të Serbisë, aq edhe me përfshirjen e shtetit tonë në sistemin kolektiv euroatlantik. Mirëpo sot, ne shohim se pasiguria në botë është rritur dhe se bllokut perëndimor i nevojitet koherenca e brendshme për ta mbajtur sistemin e sigurisë në Evropë dhe për ta udhëhequr botën drejt vlerave të lirisë, të demokracisë, të solidaritetit, të barazisë dhe sidomos të drejtave të njerëzit. Ndryshimet në mjedisin ndërkombëtar janë të pashmangshme dhe ndonjëherë të paparashikueshme. Në anën tjetër, fqinji ynë verior, Serbia, i do veç se eurot nga Evropa, por se orientimin e ka te Kremlini. Prandaj nevojitet që të forcojmë edhe më tej shtetësinë e Kosovës, demokracinë dhe aleancat me shtetet perëndimore dhe me ato shtete fqinje që kanë të njëjtat vlera e interesa sikurse ne. Për fat të mirë, në konferencën e sigurisë në Munich, para pak ditësh, ku mora pjesë si përfaqësues i Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shtetet evropiane konfirmuan se vlerat euroatlantike mbeten të njëjta, po ato vlera që ne i kemi të shkruara në Kushtetutën tonë. Ne jemi të vendosur të vijojmë rrugën tonë të integrimit në NATO dhe në Bashkimin Evropian, si dhe të antarësimit në Këshillin e Evropës. Ne jemi të gatshëm që të japim kontributin që na takon për fuqizimin dhe reformimin e sigurisë kolektive në rajonin tonë dhe në Evropë, siç kemi bërë edhe më parë. Për këtë do të vijojmë të mbështetemi te Shtetet e Bashkuara të Amerikës, te Gjermania, te Britania e Madhe, te Turqia, Franca e Italia, Kanadaja e Japonia. Sikurse që do të kultivojmë marrëdhëniet dhe bashkëpunimin edhe me shtetet të tjera. Do të bashkëpunojmë edhe me shtetet evropiane që ende nuk e kanë njohur Republikën e Kosovës si shtet pavarur. Sikurse do të përpiqemi që të sigurojmë Kosovës njohje të reja anë mban botës, në mënyrë që të antarësohemi në organizata ndërkombëtare siç na takon si shtet sovran e demokratik që jemi. Në rajonin e Ballkanit Perëndimor mbetet kyç bashkëpunimi me Republikën e Shqipërisë, si dhe me Republikën e Maqedonisë Veriut dhe me Republikën e Malit Zi, shtete ku jetojnë pjesë të kombit shqiptar. Aleanca e mbrojtjes me Shqipërinë dhe Kroacinë është një element më shumë në sigurinë dhe paqen rajonale, demokratike, përballë faktorëve destabilizues. Në këtë ditë të shpalljes së pavarësisë, qytetarët tonë gëzojnë më shumë mbrojtje, demokraci e begati. Kosova nuk është vetëm një shtet i ri në hartën e Evropës, por është një partner i besueshëm i vendeve demokratike. Rruga jonë mbetet e njëjtë, sepse atë e kanë përcaktuar historia e kombit shqiptar, historia e afërt e lëvizjeve paqësore, lufta çlirimtare, proceset demokratizuese në Evropë dhe vullneti i popullit Kosovës për liri e mirëqenie. Sakrifica e njerëzve tonë për liri ka qenë e përkryer. Puna jonë për Republikën duhet të jetë po aq e përkryer. Ju faleminderit.
Transmetuam fjalimet e presidentës e Kosovës, presidentit të Shqipërisë, kryetares së Kuvendit të Kosovës dhe